Sportisti anche a Kosovo, ma Linda Kelmendi fitoit diele medaglie in Arno categoria in dele ne pes 10 e 2 kg nel judo per femmina nelle ore olimpiche nel Rio de Janeiro e un galnio nel finale contro l'italiana Sodetta Guifrida. Kjo është edhe medalja e parë olimpike për Kosovën e cila si vjet për herë të parë po merr pjesë me 8 sportistë në këto lojra, pak pas fitores ajo shpreh nga zyra me faktin që i solli vendit medaljen e parë olimpike. That means a lot. People in, especially kids in Kosovo, look me as a hero. Kjo do të thotë shumë, njerëzit, posaçërisht fëmijët më shohin si heroinën e tyre, sapo u vërtetova se edhe pas luftës, edhe pas mbijetesës së saj, nëse duan të arrijnë diçka mund ta bëjnë, nëse duan të jenë kampion olimpik mund të bëhen, edhe pse vim nga një vend i vogël, vend i varfër, jemi të fortë, tha ajo. Në Kosovë fitoria e saj u prit me gëzim. Shqiptarët është një gëzim jo vetëm për Kosovën, por për shqiptarët në tërësi, si në Amerikë, si në Shqipëri, si në Maqedoni, si në Serbi, si ku janë e ku janë e për krejtë Evropën në diasporë, është një krenari, një heroin e ditëve sërë me gjallë që duhet në pasë respekt ndaj saj dhe ndaj njerëzve që angazhuan për këto qëllime. Për shtypjet ishin të papërshkrueshme për një trimresh me zemra aq të madhe, për një Kosovë të vogël me një çmim aq të madh botëror. Neve u gëzuam të gjithë, unë dhe familja dhe të gjithë fëmijët tanë. Një herë për gjithmonë, Kosova e dëshmoj vetën se ka bia dhe bijë që i tregojnë botës kush o kombi shqiptarë. Fituesin e përgëzuan edhe udhëzit e institucioneve dhe partive politike në Kosovë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, që ndodhet në Rio ku po zhvillohen lojërat olimpike, shkroi se si askush tjetër, Majlinda personifikon historinë e re të sportit dhe suksesit ndërkombëtar të Kosovës. Ndërsa kryeministri Isa Mustafa shkroi në rrjetin social Facebook se Kosova dhe Majlinda rritën atë që shumë shtete nuk kanë arritur ta bëjnë për 10 vjet pjesëmarrjen në lojërat olimpike, ndërsa Majlindën e quajti heroin brillante. Kosova fitoi medaljen e parë olimpike si shtet i pavarur e sovran dhe jam i bindur se medalja do të jenë të pandashme për sportistët në vitet në vijim, ka shkruar kryeministri Mustafa. Kosova u bën antare e Komitetit Olimpik Ndërkombëtar në dhjetor të vitit 2014. Ajo shpalli pavarësinë e saj në vitin 2008 dhe deri tash është njohur nga mbi 100 vende të botës. Fakti që ajo nuk është antare e Kombeve të Bashkuara vazhdon të vështirësoj pjesëmarrjen e sportistëve të saj në shumë fusha të konkurrencës ndërkombëtare. Në muajin maj të këtij viti ajo megjithatë u bë pjesë e Federatës Evropiane dhe asaj botërore të futbollit, duke shënuar hapa të rëndësishëm në përpjekjet për të siguruar përfaqësim të barabartë në botë.